Kryetari i komunës së Prizrenit, Mytyrës Kuka dhe detorit detyrisë komunale të arsimit Skënder Susuri sot organizuan konferencë për media me temën të arriturat dhe rezultatet të drejtorisë arsimit në Prizren për 6 muajt e partë të qeverisjes. Ku fillimisht kryetari i Kuka ka shpjeguar se disa nga arsyet e disa që nga objektet shkollore kanë gjelur ende të paprofunduara, kurse është fokusuar lidhur me marrëveshjet ndërkombëtare që po bëhen për të ngritur infrastrukturën shkollore dhe mëtej në komunën e Prizrenit, mirëpo ai ka ngritur si shqetësim edhe mosmundësinë e dhënies së hapësirave ndërtuese për shkak të pronave. Drejtoria dhe drejtori arsimit Skënder Susuri ka bërë një punë shumë të mirë në shumë sfera, edhe në këtë aspekt besoj që prezantimi këtyre rezultateve është mirë për opinionin publik, që të dijen të gjitha ato përmirësime që janë bërë në arsimin në Prizren, po në të njëjtin kohë edhe të shikojmë çështjet që duhet të punojmë edhe më shumë, edhe problemet që i kemi, sidomos me ndërtimin ose investimet kapitale që i kemi në komunë, në shkollat komunës, normal edhe për çështjet të cilët faktikisht do të punojmë në 4 vitet të arshme, të cilët do të jenë prioriteti junë në arsim, po si e dini që nga regulorët e ndryshme të cilët kanë munguar për arsimin në Prizren, të cilët tani më i kemi 4 regulore për nga drejtoria e arsimit, të cilët kanë kaluar nga asambleja, janë në diskutim deri tek puna në aspektin e problemeve me borxhet që i ka pas drejtoria, numri i profesorëve që janë qenë ose arsimtarëve, mësimdhënësve që kanë qenë jashtë qarkoreve, të cilët i kemi tejkalu. Derisa drejtori Susuri fillimisht ka përmendur disa nga sukseset e bile edhe veçantimet sa i përket kësaj drejtorie, duke theksuar se ka disa nga veprimet të cilat për herë të parë po i përdorin tani në drejtorinë arsimore. Një nga prioritetet tjera kryesore të drejtorisë komunale, e cila është në harmoni plot me politikat e moshtit, ka të bëjë me gjithëpërfshirjen. Nën kupton gjithëpërfshirja në shkollat tona duhet jenë edhe fëmijët që kanë nevoja të ndryshme edukative mësimore dhe fëmijët e komunitetit, në mënyrë që shkollat tona të krijojnë kushte që janë gjithëpërfshirëse dhe mike. Në këtë drejtim ne kemi arritur me bëu disa trajnime në marveshje me Mashtin edhe me Karitas Kosovën, janë trajnu 50 mësimdhënës, jo vetëm që janë trajnu, po janë certifiku ato, sepse janë trajnime të certifikume, 50 mësimdhënës të cilët janë certifiku për punë me nëzënës me nevoja të ndryshme edukative arsimore. Gjithashtu kemi trajnu e dhe shpresim që këto do t'jenë trajnere tashme 4 mësimdhënësa për shkrim me fëmijët cilët kanë vështërsi në të pamun dhe me Shoqatën Dawn Kosova kemi bën një trajnim të nivelit ndërkombëtar me një profesoresh të anglisë. Në marrëveshje me Save Children, ne kemi arritur me materializue një konkurs për mësimdhënëse udhëtare, e cila si konkurs është në zhvillim e sipër. Pagesa e kësaj mësimdhënëse bëhet 2 vite nga fondi i Save Children, ndërsa mas 2 vite e merr obligim drejtoria komunale. Lidhur me pyetjen e rastit të vdekjes së dy vajzave në shkollën e mesme dhe premtimin e drejtorit Susuri për ndryshim kurrikulash, kryetari Kuka tha se ka shumë faktorë, për ndër të tjera është edhe numri i madh i nxënësve në klasa. Pastaj i ka thënë se numri duhet të jetë 28 nxënës, por një herë të kërkohet edhe shumë trajnime të tjera. Për drejtësa drejtori Susuri premton se në këtë drejtim në gjimnazin e Prizrenit vetëm kanë filluar të punojnë me projekte për të avancuar një pjesë të kurrikuleve arsimore që janë kundër dhunës në familje, kundër drogës, kundër prostitucionit dhe të tjera. Raste tragjike na kanë befasu krejt dhe edhe në të njëjtin kohë domethënë ka qenë një sfidë e madhe edhe për drejtorin edhe për stafin e shkollës në të cilin ka ndodhur. Në menjëherë mas që ka ndodhur ngjarja, kemi pas disa takime në drejt për me shiku, domethënë pse ka ndodhur kjo. Edhe pse aty punëse ende edhe policia nuk kalon domethënë raportin përfundimtar për këto dy raste, po një nga çështjet që kemi vrejt, domethënë në këtë aspekt ka qenë bipopullimi i klasës. Domethënë ato që ka ndorë
komuna. Mos ekzistenca e psikologut ose pedagogut në shkollë. Edhe me një fer aspekti në këto dy çështje ne vetëm kemi marr hapa të duam. Tash nëse ekzistojnë shqetësimet me një klasë edhe sipas rregullores duhet të jenë vetëm 28 nxënëse, aty janë mbi 40, normal që mësimdhënësi kujdestari kushdo që është aty nuk mundet me vrejt as shqetësimet, po nuk mundet me vrejt edhe nuk ka kohë me komuniku me të gjithë nxënësit që janë në klasë. Po kështu sa i përket projektet për shkollën Landovic, drejtori Susuri premtoi se do të ketë prioritet ky projekt, por nuk e ka qenë njoftuar lidhur me rastin e kësaj shkolle. Unë do ta shiqoj me Veronin edhe beso që e trajtoj me prioritet. E trajtoj me prioritet. E trajtoj me prioritet, po ta fjalën. I dyti që ka marrë edhe shumë kohë dhe shumë energji, ka qenë institucioni i konkursit për drejtor dhe zaven drejtor shkollave. Pas shumë takimeve, konsultime me kryetarin e komunës, kryetari i komunës ka në përfundim dhe ka pas një kërkesë që këtë ripërsëritet, dhe unë uroj që konkursi i ripërsëritur që do të ndodhë të ketë sa më pak përfolje. Unë nuk po du tash me thonë sa kanë qenë të qëndrushme ata përfoljet, edhe kush i ka përfolë, por e treta është politikat buxhetore. Na vërtet e kemi një buxhet solid, mirë po për objektivat cilët ne i kemi, ky buxhet nuk një mjafton. Në këtë konferenca e ka theksuar se ishte nevojë domosdoshme dhe rivlerësimi nxënësve në shkollën e mesme të mjekësisë të Prizrenit për faktin se ka pasur shumë ankesa nga ana e prindrëve.